Ideja e J-Coders dhe La Boxit filloi qysh prej vitit 2015, kur me vajzën time fillova të krijoj disa aktivitete të cilat i realizojsha në shtëpi, ashtu që ta mësoj ta përdor teknologjinë si vegël krijuese. Pasi që pata një sukses interesant me të në shtëpi, vendosëm bashkë me motrën që një gjë të tillë ta vëm në dispozicion për fëmijë të tjerë, që ta kanë mundësinë qysh në moshë të hershme të mësojnë për teknologjinë, duke pas parasysh sa e rëndësishme është kjo për të ardhmen e tyre. Në J-Coders tash bëhen 5 vite që punojmë. Kemi kaluar diku rreth 5000 fëmijë me të cilët kemi punu. Sot në J-Coders nxënës aktivi kemi rreth 1000. Dhe konsiderojmë që jemi duke përgatit një gjenerat interesante e cila do të shërbej Kosovën dhe rajonin me inovacion dhe me krijime të reja teknologjike. Me LaBox kemi fillu prej shtatorit të vitit të kalum, për mes planeve të abonimit ja mundësojmë se cilit fëmijë në shtëpit e tyre të mësojmë për ingjineri dhe teknologji. Dhe deri tash kemi arrit një numër të abonusve deri në 400, të cilin e konsiderojmë një sukses të hatashëm si reagimi tregut për diçka që është jashtëzakonisht e nevojshme. Në LaBox tash jemi 10 veta, deri në fund të vitin po presim që të bëhemi 30, ndërsa në J-Coders jemi 50 punëtorë. Vajzat janë jashtëzakonisht punëtore, jashtëzakonisht dedikuara që të arrijnë rezultatet dhe kemi gjetë gjuhë të përbashkët. Edhe pse jemi shumë të kënaqur që kemi një ekip me inxhiniere vajza, kjo nuk ka qenë kriter i selektimit të tyre, mirë po thjesht kanë performuar më mirë në interviste dhe në test. Unioni Bashkive është një mundësi e hatashme për rritjen e kompanive tona, jo vetëm nga aspekti i mësimit nga eksperienca të tjerëve, mbështetja ndërsjellë e cila vije nga ky bashkëpunim, po gjithashtu edhe çasjen e tregjeve të reja, të cilat e kemi më të vështirë ta bëjmë vetë.